Kryeministri Rama akuzon drejt për drejt opozitën si shkaktare të dhunës në protestën e banorëve të Astirit, ku mbetën të plagosur 15 policë dhe 3 protestues. Lulzim Basha shpërthen akuza dhe i kërkon të tërhiqet sa nuk është vonë. 18 vjeçari arrestuar për plagosjen e polices Ina Nuka mohon të jetë autori i hedhjes së kapsollës që i preu asaj gishtat, por policia thotë se ka pamje filmike dhe prova të tjera që implikojnë atë. Qeveria propozon Ridvan Boden, një prej ministrave më të rëndësishëm të qeverisë Berisha, për antar të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Ish ministri financave për 2 mandate u përzgjodh mes 38 kandidaturave. 73% e studentëve në universitetet publike pranojnë se në këto institucione bëhet korrupsion dhe se format më të hapura të tij janë dhënia e parave apo blerja e librave të pedagogëve me detyrim në këmbim të notës. Vazhdojnë tensionet mes Kosovës dhe Serbisë për taksat për mallra të serbe. Prishtina thotë se nuk do t'i nënshtrohet Beogradit, ndërsa presidenti serb Vučić kërcënon me bllokim të bisedimeve nëse Haradinaj nuk tërhiqet nga vendimi. Vazhdojnë protestat në rrugët e Francës kundër rritjes së çmimit të naftës. Në Paris protestuesit u përleshën dhunshëm me forcat e rendit, teksa pushtuan me forcë shëtitoren kryesore të kryeqytetit. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Kjo është edicioni lajmeve të orës 15:30. Kryeministri Edi Rama ka akuzuar opozitën se qëndron pas nxitjes së dhunës në protestën e mbajtur ditën e njëjtë para parlamentit. Rama tha se policia Ina Nuka mund të kishte qenë edhe dëshmoria e parë femër, teksa ka hedhur poshtë akuzat e opozitës se 24 vjeçaria ishte e patrajnuar. Policia Ina Nuka, e cila mbeti e plagosur rënd gjatë protestës së dhunshme përpara parlamentit, për kryeministrin Rama mund të ishte dëshmoria e parë femër në radhët e policisë së shtetit. Deklaratave që vinë nga Selia Blu se 24 vjeçaria ishte e patrajnuar. Rama zgjodhi t'i ia përgjigje gjatë një takimi ku u prezantua shtimi me 134 automjete të reja të flotës së policisë së shtetit, ku nuk i kurseu akuzat ndaj opozitës. Humbi gishtat sepse nuk ishte e trajnuar. U tha nga ata cilët kanë përgjegjësi drejt për drejt për nxitjen e dhunës dhe për goditjen me lëndë plasëse, të cilën Kodi Penal i Republikës së Shqipërisë e dënon si krim të rëndë. E kundërta është e vërtet. Ajo vajzë, si dhe vajza dhe djemt e gjeneratës së saj në policinë e shtetit, jo vetëm që janë të arsimuar, jo vetëm që janë të trajnuar, por stërviten fizikisht çdo ditë. Dhe ishte pikërisht gatishmëria e reagimit që i shpëtoi asaj jetën. Sepse sot do të kishim, lavdi Zotit kjo nuk ndodhi, një tjetër dëshmor dhe me sa di të parën dëshmore vajzë policisë shtetit. I vendosur për të luftuar krimin me çdo çmim, kryeministri tha se qeveria ka gati një projekt ligj që do të mundsojë ngritjen e një strukture të posaçme. Një forcë super speciale që do të merret në mënyrë të dedikuar me të gjithë ata që janë një besdi për komunitetet dhe që kanë precedent penal apo që kanë profile kriminale. Në funksion të reformave të nisura për një kontroll sa më të plot në fushën e sigurisë, Rama paralajmëroi edhe nisjen e një debati për ngritjen sa më parë të xhandarmerisë. Kjo është temë që meriton një debat shterrues pa humbur kohë. Teksa garantoi mbështetje të plot për policinë e shtetit. Kreu i qeverisë kërkoi nga uniformat blu finalizimin sa më parë të reformës së shërbimit, lidhur me gjobat për drejtuesit e automjeteve. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka ashpërsuar gjuhën ndaj kryeministrit Edi Rama, madje duke kaluar edhe kufirin etik. Basha ka kërkuar Ramës që të tërhiqet nga projekti Unazës së Madhe, duke premtuar se opozita do të bëjë gjithçka për ta penguar atë. Me një gjuhë të ashpër që tejkaloi edhe kufirin e etikës, Lulzim Basha shpërtheu në akuzën ndaj kryeministrit Rama, vetëm pak minuta pasi kreu i qeverisë bëri përgjegjëse opozitën për dhunën në protestën e së njëjtës, ku mbeti e plagosur rënd mes 15 efektivëve të policisë edhe 24 vjeçaria Ina Nuka. Edi Rama po përdor policinë si burra cak. I përdor duke vendosur vajza pa mbrojtura në linjën e parë që të përballen me protestues të mllefosur sepse u ka shkuar tek pragu derës, i përdor me propagandën e tij dhe pastaj don t'i bëjë dëshmore me zor. Do të pëlqente ta bëjë dëshmore me zor o pleher efektive në policisë. Me siguri mezi po pret o i smur, por ai duhet punojë një vend tjetër.
nuk do të jetë në radhën e parë të protestës. Nëse do të kishte një polici të trajnuar, radhën e parë të protestës nuk vjen police, zonja, vajza të pambrojtura. Edi Ramon e paralajmëroi të tërhiqet nga projekti Unazës së Madhe, pas të cilës tha se fshihet një mega afere lidhur ngushtë me interesa private dhe klienteliste të kryeministrit. Do të jap një mesazh të qartë të prerë, tërhiqu nga afera korruptive e Unazës. Asnjë centimetër nuk do të përparosh në këtë aferë. Çdo centimetër i kushton shqiptarëve 2.000 euro, të gjithë atje janë e do të jemi për të penguar ty. Dhe së shpejti do të marrësh atë që meriton, ndaj tërhiqu sa nuk është vonë. Vijën e kuqe ja kujtoi sërish teksa Prerazi bëri një ultimatum. Nuk ka për të përfunduar me kaq Edi Rama. Nuk e për t'i marrë ato 40 milion euro. Nuk do të lënë. Kjo është vija kuqe për ty. Sprapsu dhe mendo mirë. Në mesazhin e tij Basha adresoi sërish një thirrje edhe për ndërkombëtarët, ndërsa paralajmëroi se opozita do të jetë edhe në orët e pasdites në mbështetje të protestës së banorëve të Astirit. Edhe sot, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia i tha se nuk do të ketë asnjë tërheqje nga projekti i Unazës së Madhe pavarësisht protestave. Velia i tha gjithashtu se ka nisur regjistrimi i banorëve. Kryebashkiaku Erion Velia i zgjodhi forumin rinor eurosocialist të Tiranës për të ritheksuar se projekti Unazës së Madhe nuk do të kthehet mbrapsht, ashtu si çdo projekt tjetër i cili është shoqëruar nga protesta. Sikur dëgjoj tani që thonë u bë dita 20 e bllokimit të rrugës. Me dakord. Por ne kemi pak të film. 78 ditë protesta për këndin e lodrave. Ne mund të fitojmë pas një kapsol. Partia Socialiste mund të fitojë vetëm duke qenë një parti që punon, duke respektuar kundërshtarët, duke u sjell me etik, duke i thënë komunitetit alternativa, duke i bashkuar dhe jo duke i përçarë. Ai konfirmoi se banorët e parë janë regjistruar për të marrë shpronësimin apo bonusin e qeras, proces që do të vijojë në javën që vjen. Gjysma e familjeve do trajtohet nga RSH-ja me pagesën kesh dhe gjysma tjetër nga Bashkia e Tiranës. Të hënën përgatisemi të presim pjesën tjetër dhe t'ju japim një ofertë ose pagesën ose një shtëpi sociale. Velia i solli në vëmendje bulevardin e ri ku prishën banesa për të hapur rrugë zhvillimit të qytetit. Kush ka letrat mori shpronësim, kush nuk kishte asnjë letër për 28 vjet, jetoi pa asnjë pagesë. Po një ditë festa mbaron. Partia Socialiste sipas Veliajt është vetëm një forcë e cila ka marrë vendime të vështira, por të drejta dhe që kanë rezultuar të suksesshme. I riu që u arestua për plagosjen e efektives policisë Ina Nuka do të dalë nesër përballë gjykatës bashkë me 11 të arestuarit e tjerë. Daniel Drobe ka pranuar se ka hedhur kapsolla në drejtim të uniformave blu, por ka thënë gjithashtu se nuk ka qenë dhe nuk ka pasur për qëllim dëmtimin e tyre. Daniel Drobaj, i riu i arrestuar si personi që hodhi kapsollën që plagosi rënd efektiven Ina Nuka, ka mohuar të jetë ai autori. Përballë oficerëve të policisë, 18 vjeçari pranoi se ka hedhur 3 kapsolla drejt punonjësve të policisë ditën që po protestoi përballë parlamentit, por nuk kishte si qëllim të dëmtonte efektivët. Nga ana tjetër, policia thotë se disponon prova shkencore që Drobaj është personi që ka ndezur kapsollën e cila dëmtoi rënd policën 24 vjeçare. Sipas policisë, i riu është identifikuar nga pamjet filmike. Ai u ndalua gjatë protestës edhe nga disa efektiv të policisë, siç duket edhe në këto pamje, por mundi të shpëtojë. Të arrestuarit pritet të dalin të dielën përballë gjykatës, ndërsa prokuroria ka kërkuar që 7 prej tyre të hetohen me masën e arrestit me burg dhe 5 të tjerë të hetohen në gjendje të lirë. Për 18 vjeçarin Drobaj, prokuroria do t'i kërkojë gjykatës që të hetohet në masën e arrestit me burg, pasi mbi të rëndojnë akuzat për veprat e plagosjes së rënd me dashje, organizimit dhe pjesëmarrjes në grumbullime dhe manifestime të palishme, prishjes së rendit dhe qetësisë publike, goditjes për shkak të detyrës si edhe mbajtje pa leje dhe prodhim i armëve shpërthyese dhe municioneve. Gjatë protestës së të njëjtës mbetën të plagosur 15 punonjës policie dhe 3 protestues. Policia nuk ka u transferuar për mjekim të specializuar në një spital të Turqisë. Kryeministri Edi Rama ka surprizuar duke firmosur një propozim të qeverisë për të propozuar si kandidat në Këshillin Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë ish ministrin e financave në qeverinë Berisha, Ridvan Bode. Bode është një nga 3 emrat e përzgjedhur mes 38 aplikantëve. Mes 38 kandidatëve që aplikuan për Këshillin Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë, qeveria ka përzgjedhur edhe emrin e Ridvan Bodes, ish ministri të financave për 2 mandate në qeverinë Berisha. Vendimi i Këshillit të Ministrave mban firmën e kryeministrit Rama dhe bashkë me emrin e Ridvan Bodes, qeveria i ka dërguar kuvendit për miratim edhe 2 propozime të tjera, ato të Suela Popos dhe Edlira Luçit.
Në zgjedhjet e vitit 2017, Bode u la jashtë listave të Partisë Demokratike dhe prej asaj kohe ka qenë një ndër kritikët e Lulzim Bashës. Të gjithë anëtarët e Këshillit Mbikëqyrës zgjidhen dhe emërohen nga kuvendi me një mandat 7 vjeçar, me të drejtë rizgjedhjeje. Sipas ligjit, krahas 3 anëtarëve që propozon qeveria, 5 anëtarë propozohen nga kuvendi dhe 1 nga Këshilli i Mbikëqyrës. Ky i fundit është organi më i lartë vendimarrës i Bankës së Shqipërisë dhe përbëhet nga 9 anëtarë. Ky organ është përgjegjës për hartimin e politikës monetare dhe për miratimin e udhëzimeve për zbatimin e saj. Aktualisht në Këshillin Mbikëqyrës kanë mbetur vetëm 3 anëtarë, duke e bërë të pamundur marrjen e vendimeve. Një ditë pas atentatit metritor në Vlorë, ku mbeti i plagosur biznesmeni Agrona Lushaj, policia ka shoqëruar disa persona. Ende nuk ka një autor të dyshuar për ngjarjen, por mendohet se shkak i konfliktit i atentatit janë konfliktet për shkak të konkurrencës. Disa persona u shoqëruan nga policia e Vlorës pas atentatit me eksploziv ndaj biznesmenit Agrona Lushaj. Burimet thanë se janë marrë në pyetje dëshmitar në vendin e ngjarjes në momentin kur ndodhi shpërthimi. Ende nuk ka të arrestuar. Një pistë është ajo e konkurrencës, pasi 48 vjeçari rezulton pronari një guroreje në fshatin Drashovic të Vlorës. Sipas të njëjtave burime, Alusha ishte në hapat e parë dhe për ngritjen e një pallati në qytetin bregdetar. Këto janë dy pistat ku po jeton policia. Nga këto të fundit, konfirmohet se 48 vjeçari nuk është një person me precedent penal. Shpërthimi të premtes ka qenë i telekomanduar dhe mendohet se Agrona Lusha ishte në nënvëzhgim nga persona të tjerë, të cilët i vendosën lëndën eksplozive në automjetin e tij tip Benz. Makina e Agrona Lushajt shpërtheu në momentin kur po dilte nga një lavazh në hyrje të qytetit të Vlorës. Shënjestra e atentatit mbeti dëmtuar në të dyja këmbët, pasi mori ndihmë në Spitalin Rajonal të Vlorës. 48 vjeçari u transportua në kryeqytet për një mjekim më të specializuar. Gjykata e krimeve të rënda ka lënë në burg pa afat 8 të arrestuarit, të cilët u kapën me mbi 578 kg kanabis në qafthan. Dhe sipas prokurorisë, kjo sasi droge do të transportohet drejt Turqisë për të shkëmbyer atje me heroin. Gjykata e krimeve të rënda ka lënë në burg pa afat 8 arrestuarit për sasinë prej 587 kg kanabis të sekuestruar në qafthan. Sipas hetimeve të prokurorisë, grupi u zbulua pas përgjimeve të nisura prej tetorit të 2018-s. Droga që u sekuestrua në qafthan do të transportohet drejt Turqisë, fillimisht duke e kaluar me varka nga liçeni i Pogradecit në Maqedoni, dhe më pas në Greqi me destinacion final Turqinë, ku do të shkëmbehej me heroin. Të arrestuarit akuzohen për trafik të narkotikëve dhe prodhim dhe shitje narkotikësh. Seanca me kërkesë të gjyqtarit Bib Ndreca është zhvilluar me dyert të mbyllura për shkak të ruajtjes së sekretit hetimor. Nga ana tjetër, avokatët të mbrojtës i cilësuan provat e prokurorisë të paplota. E gjitha ishte sinopsis, po nuk ishte të përbërë ekzistencë dyshimi për mbajtje në bashkëpunim të lëndës narkotike. Në kërkesën e organit akuzës për caktim mase e siguruar nga televizioni Klan, rezulton se kanabisi ishte blerë në Tepelen nga Aranit Bida, që cilësohet nga prokuroria si drejtuesi i grupit. Ky i fundit organizonte transportin në aksin Tepelen, Fier, Rogozhin dhe Elbasan me destinacion Pogradecin. Më pas sasia prej 587 kg kanabis do të merrej në dorëzim nga Elvis Gjona, që përmes suferim dokollari do të transportonte drogën me varka nga liçeni i Ohrit drejt Maqedonisë. Nga përgjimet ka rezultuar se Aranit Bida do ta dërgonte kanabisin në Turqi për ta shkëmbyer më pas me heroin. E më pas nga Turqia, lënda narkotike do të transportohej për në Shqipëri. Rreth 40 punonjëse të një rroba qepësie në flak të Durrësit janë shtruar me urgjencë në spital me simptoma helmimi. Ato ishin duke punuar në kohën kur pësuan gjendje të fikti njëra pas tjetrës. Punonjëset ndodhen të shtruara në spital në kujdesin e mjekëve. Gratë me shenja intoksikimi do trajtohen me serume dhe me medikamente të tjera dhe në rast komplikacioni do të dërgohen në Tiranë për një mjekim më të specializuar. Për të zbuluar shkaqet, pacientëve u janë marrë analizat e gjakut për ekzaminim. Ky është rasti i dytë që punonjës të një rroba qepësie në Durrës përfshihen nga intoksikimi masiv. Pak muaj më parë, një rast i ngjashëm u paraqit në një rroba qepësi në zonën e Shkozetit. Rezultate befasuese kanë dalë nga një anketim i kryer në universitete për korrupsionin. Pjesa dërmuese e studentëve kanë pranuar se japin masivisht rishfet në këmbim të notës ose përmes blerjes së librave të pedagogëve. 73% e studentëve shqiptar pranojnë korrupsionin në universitete. Rezultati befasues del nga një anketim i kryer nga qendresa qytetare
mbi nivelin dhe perceptimin e korrupsionit në 5 universitete publike. 73% e të anketuarve pranojnë fenomenin e korrupsionit brenda auditorit, janë informuar për këtë fenomen nëpërmjet eksperiencave personale, nëpërmjet miqve. Po cilat janë format më të përhapura të korrupsionit? 43% e të anketuarve mendojnë se korrupsioni shfaqet si pagesë në këmbim të notës, 7% e tyre mendojnë se shfaqet në shitjen e librave. Anjola, studente njëherë është një nga anketueset, tregon si ndërtohen marrëdhëniet korruptive brenda universiteteve. Ndërhyrje me sekser të ndryshëm ose dhe takime ballë për ballë, pra pa një person të tretë. Në zyrën e antikorrupsionit në Tiranë nuk ka asnjë rast korruptiv të denoncuar nga studentët për vitin 2018. Po këtë fakt, Xhemullari e shpjegon me mungesën e besimit që kanë studentët për ndëshkimin e këtyre rasteve. Vetëm 8% besojnë të ndëshkueshmëria e rasteve, pjesa tjetër ose janë të lëkundur ose nuk kanë besim. Sipas anketimit, prania e korrupsionit shfaqet më e lartë në Universitetin Politeknik të Tiranës me 80%, e ndjekur nga Universiteti Bujqësor i Tiranës me 77%. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli mbështet taksimin me 100% për mallrat serbe dhe sipas tij kjo është përgjigjja e merituar ndaj veprimeve të Beogradit kundër Kosovës. Kosova mbetet e patundur në vendimin për taksimin me 100% të vlerës të gjitha importeve të Serbisë. I këtij mendimi është kryeparlamentari Kadri Veseli, i cili thotë se masa e ndërmarrë nga qeveria e Kosovës është legjitime dhe një përgjigje e veprimeve agresive të Serbisë në proceset integruese. Kemi synim shumë të qartë që të kemi një përqindësi të mirë, që të kemi një dialog në mesnesh, po njëtën ku ky shtet është i pavarur dhe sovran, nuk i nënshtrohet Serbisë. Qytetarët serb Republikën e Kosovës janë qytetarët e nderuar të shtetit tonë, i kanë drejtat e tyre. Veseli i bën thirrje Bashkimit Evropian të hap dritën jeshile për liberalizimin e vizave, pasi Kosova ka plotësuar të gjitha kriteret. Kosova ka përmbushur të gjitha kushtet, Kosova duhet që të merë përgjigjen e merituar nga Bashkimi Evropian për lëvizjen e lirë, është i vetmi vend, qytetarët e vetmit vend cilët nuk lëvizin lirshëm. Ne besojmë në Bashkimin Evropian. Kryeparlamentari kosovar nënvizoi se kuvendi ka miratuar një sër projekt ligjesh lidhur me reformën në drejtësi, duke afruar më shumë vendin me integrimin evropian. Serbia do të bëjë paditë të hënën dhe do të kërkojë sqarime nga UNIK si nënshkruese e CEFTA-s pas taksës së Kosovës 100% për mallrat serbe. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se nuk do të shkojë më në bisedime me Kosovën deri në tërheqjen e plotë të taksës. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se e gëzojnë bisedimet me Kosovën, por kjo tashmë do të ndodhë vetëm kur taksa të hiqet plotësisht, pasi për Serbinë nuk ka rrugë tjetër. Në darkë vonë ka ftuar ministrat e qeverisë së tij, ka akuzuar Kosovën për keqtrajtimin dhe arrestimin e serbëve. Serbia konsideron se shtetet e fuqishme ndihmojnë Prishtinën, por edhe fajsojnë Beogradin. Imajući u vidu njihovu odlučnost. Duke pasur parasysh vendosmërinë e tyre ta shtyjnë deri në fund dhe mungesën e gatishmërisë ndërkombëtare për zgjidhje, ne duhet të bëhemi gati ta ndihmojmë popullin ton gjatë, gjë që s'do të jetë as e lirë e as e lehtë. Vučić u premtoi serbëve të Kosovës se asgjë nuk do të mungojë, Serbia do të gjejë para për ta ndihmuar popullin e saj, por nuk tha se si do t'i furnizojë ata me mallra serbe. Serbia nuk do të pranojë këto vendime dhe kushte të reja. Tërhiqni vendimet tuaja jo civilizuese dhe barbare dhe kur ta bëni këtë, jemi të gatshëm të flasim për çfarëdo, por nuk mund ta pranojmë këtë dhe nuk do të zbulojmë metodat se si do ta ndihmojmë popullin serb. Serbia do të ngrej padi kundër Kosovës për mos respektimin e marrëveshjes CEFTA, kurse një ankesë pritet të bëhet edhe në BE për mos respektimin e marrëveshjes për stabilizim asociim. Idroseferi TV Klan Beograd.
Jeta e familjes së Ismail Shimës në Kashar, e cila jetonte në varfëri të plot, ka marrë një tjetër kthes. Kompania Balfin Group dhe presidenti i saj Zamir Mane u angazhuan për të rindërtuar shtëpinë. Shumë keq me këtë. Me njerë pas transmetimit të këtij materiali nga emisioni investigativ Stop, shumë njerëz u ofruan të japin ndihmën e tyre. Punësimi i kryefamiljarit dhe rikthimi në shkollë i fëmijëve ishte hapi i parë. Mirë se vjen pranë kompanisë tonë, këto janë rrobat. Ndërsa ëndra më e madhe e tyre ishte të kishin një shtëpi, ëndër e cila u mor përsipër të përmbushet nga kompania Balfin Group dhe presidenti i saj Samir Mane, të cilët vetëm 2 javë pas transmetimit nisën punimet. Sot shtëpia e kësaj familje është rikonstruktuar tërësisht me të gjitha kushtet e nevojshme. Gjë shumë e vlerë kjo që keni bërë dhe unë jam vërtet i emocionuar për atë që keni bërë. Padyshim që ana financiare është një gjë e rëndësishme, po dhe gjetja e këtyre rasteve dhe evidentimi, ajo që bën Samiri dhe Stopi në përgjithësi, është gjë shumë e rëndësishme dhe shpresoj që do kemi tjera bashkëpunime. Të gjesh mbështetje në njerëz të mirë si puna juaj nuk është dashje lehtë sot në këtë vend, realisht, domethënë sepse kanë humbur shumë vlera. I falenderoj të gjithë njerëzit që zgjohen një ditë mëngjes edhe mendojnë për disa njerëz të tjerë që nuk i përkasin as familjes tyre, as rrethit tyre shoqëror, pra njerëz të cilët nuk i njohin fare. S'na mbetet gjë tjetër të themi fëmijëve ta gëzojnë shtëpinë edhe të përgatitemi për rastin tjetër. Kryefamiljari Ismail Shima ka falenderuar të gjithë ata që u dhanë mundësi dhe shpresë fëmijëve për të ardhmen që të rriten si të gjithë bashkëmoshatarët. Edhe pse 4 vite më parë, Ministria e Mjedisit investoi 240 milion lekë për të penguar rëshitjen e dherave në zonën e Curilave të Durrësit, ky fenomen ende vijon. Madje me ardhjen e dimrit pritet që situata të përkeqësohet. Rreshjet e para kanë krijuar shkarje të tokës në kodër Curila. Këto rrëshqitje janë fillimi një paralajmërimi. Me ardhjen e dimrit situata do të përkeqësohet. Në mungesë të një investimi afatgjat, erozioni po vën në diskutim fatin e kodrës. Rrëshqitja e vazhdueshme e dherave rrezikon ta zhduk atë. Edhe pse në qershor të vitit 2014, Ministria e Mjedisit, përmes një investimi me vlerë 240 milion lekë, nisi rehabilitimin e kodrës. Zgjidhje përfundimtare nuk erdhi. Me shirat e para kodra shfaqi të njëjtin problem. Para viteve 90, ky vend ka qenë një park i frekuentuar nga durrësakët, por sot ai është kthyer në një vend të rrezikshëm për shkak të erozionit. Bashkia e qytetit ndër vite ka qenë e pafuqishme për të dhënë zgjidhje këtij fenomeni. Angazhimi i vetëm i njësive vendore është largimi i dherave nga rruga. Një tjetër rrugë e re është inauguruar për të gjithë banorët e zonës që preken nga ndërtimi i hidrocentralit të Moglicës. Ministri i Infrastrukturës Damian Gjiknuri tha se ky është një shembull i mirë për të treguar suksesin e bashkëpunimit të qeverisë me privatin. Kjo është rruga e re për gjatë bregut verior të rezervuarit të Moglicës. 15 kilometrat e saj, bashkë me 15 të tjera të rrugës Banj-Gramsh e përfunduar më herët, do të zëvendësojnë në rrugët ekzistuese të cilat do të përmbyten nga liçeni i hidrocentralit Moglicës, pjesë e kaskadës së Devollit. Për ministrin Gjiknuri, i cili preu shëritin e inaugurimit, kjo është prova e suksesit të bashkëpunimit të qeverisë me privatin. Është një shembull shumë i mirë i bashkëpunimit të partneritetit publik-privat. Jam i bindur që përfundimi i këtij rrugëve, ashtu siç ndodhi me hidrocentralin e Banjës dhe me të gjithë infrastrukturën e krijuar në të, filloi të atraktojë edhe shumë vizitor për gjithë të zonë. Një pjesë e konsiderueshme e investimit për rrugët është mbuluar nga qeveria shqiptare, kurse pjesa tjetër nga kompania bashkëpunuese Statkraft. Mbi 800 punëtorë kanë qenë pjesë e realizimit të projektit, pjesa më e madhe banor të zonës. Aktualisht heci i Banjës ka përfunduar dhe ka hyrë në prodhim, ndërsa vitin e ardhshëm përfundon edhe heci Moglica. Një tjetër protest është mbajtur në rrugët e Parisit, ku qytetarët protestojnë sërish për rritjen e çmimit të karburanteve nga qeveria. Ata janë përplasur me policin, ku nuk kanë munguar edhe arrestimet. Nuk u lejuan të manifestonin në Champs-Élysées për të ashtu quajturit jelek të verdh pushtuan me forcë shëtitoren kryesore të Parisit. Në protestën e dytë kundër rritjes së çmimit të karburantit të vendosur nga qeveria, mijëra protestues u përplasën me policin këtë të shtunë. Forcat e rendit përdorën gaz lotësjellës për të shpërndarë turmën që tentonte t'i afrojë pallatit presidencial Elize. Kishte nga ata që pushtuan autostradat dhe sulmuan pikat e pagesës në hyrje të tyre.
Tensioni sa vjen e rritet ndërsa policia arrestoi edhe një person që mbante një granadë në dorë duke kërcënuar jetët e njerëzve. Presidenti Emmanuel Macron sqaroi se rritja e çmimit të karburantit bëhet për të orientuar popullin drejt makinave elektrike, me qëllim uljen e çlirimit të dioksidit të karbonit në atmosferë. Javën e kaluar mbi 250.000 qytetarë u mblodhën në të gjithë Francën kundër masave të reja të vendosura nga qeveria. Një grua humbi jetën si pasojë e kaosit mes protestuesve, ndërsa qindra të tjerë mbetën të lënduar. Nuk kanë munguar viktimat në atë që njihet si e premtja e zezë ose dita kur nisin edhe uljet e çmimeve në Europë, por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në Alabama, një nga klientët ka nxjerrë armën dhe ka qelluar duke shkaktuar një viktimë dhe duke lënë plagosur disa të tjerë. Kështu e pritën amerikanët të premten e zezë, dita e ofertave masive në markete e qendra tregtare, e kthyer në traditë tashmë. Si çdo vit nuk munguan përleshjet mes qytetarëve për të rrëmbyer produktet me çmim të ulët. Kjo dyndje e klientëve ndodhi edhe në dyqanin e Victoria's Secret në Tennessee, ku shitësia nuk mundet të kontrollojë turmën. Por euforia e klientëve për të premten e zezë rezultoi fatale në Alabama, kur një përleshje përfundoi në përplasje me armë në këtë dyqan. Agresori vrau një vajzë 12 vjeçare dhe plagosi disa të tjerë. Më shumë se 116 milion amerikanë pushtuan qendra tregtare këtë vit. Bëhet fjalë për numrin më të lartë që prej vitit 2011. Bukuroshja shqiptare Nikita Preka do të përfaqësojë Shqipërinë në Miss World 2018 mes 128 vendeve pjesëmarrëse. 8 dhjetori është mbrëmja ku në Sanja të Kinës do të mbahet konkursi i bukurisë ndërkombëtare. 128 vajza do të jenë në finalen e Miss World 2018. Nikita Preka është bukuroshja nga Lezhë e përzgjedhur për të përfaqësuar Shqipërinë në këtë garë prestigjioze të bukurisë në botë. 26 vjeçaria ka mbaruar studimet universitare për financë në Angli. Nikita, që në moshë shumë të vogël, ka shprehur dëshirën për të ndihmuar njerëzit në nevojë dhe të jap kontributin e saj në edukimin dhe arsimimin e fëmijëve. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.